Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, mirë se erdhët në Repolitics në këtë mbrëmje të së martës ku do të mbetemi në fakt tek aktualiteti në politikën e opozitës, dhe duket se pas disa ditëve ku vëmendja ka qenë tek zhvillimet në Gaza dhe konflikti mes Izraelit dhe Palestinës, tashmë i rikthyer tek aktualiteti. Në fakt një vendim i kryesisë Partisë Demokratike gjatë mbrëmjes së djeshme përjashtonte le të themi një nga bashkëpunëtorët më të ngushtë Lulzim Bashës apo ish bashkëpunëtorin e tij më të ngushtë zotin Gazmend Bardhi, i cili ka mbajtur dhe pozicionin e sekretarit të përgjithshëm, kishte deri tani edhe kreun e grupit parlamentar, them kishte deri tani sepse të paktën kshu një edhe nga parlamenti përfaqësoi Gazmend Bardhi në cilësinë e kreut të grupit parlamentar. Pas përjashtimit të djeshëm duke se gjërat nuk do të jenë më njësoj dhe ndoshta edhe për kryetarin e parlamentit Zoti Gazmend Bardhi nuk do të mund të jetë më kryetar i grupit, pasi ai nuk figuron tashmë as si antar i Partisë Demokratike, të paktën nga vendimi i djeshëm. Është tjetër gjë më pas se si ndjehet Gazmend Bardhi, ai sot ka reaguar për këtë gjë, duke e marrë me shaka, madje duke e kërkuar dhe medjave të mos e marrin seriozisht vendimin që ka marrë kryesia e Partisë Demokratike. Kjo temë do të jetë në fokus të emisionit të mbrëmjes së sotme, ku krahas përjashtimit të Zotit Bardhi do të flasim pak për Partinë Demokratike dhe çështjen e reformës zgjedhore në parlament. Deri edhe kjo pika e qenë mjaft e debatuar nëse përfaqësuesi i Partisë Demokratike do të ishte Engeleda Alibej apo do të ishte Oert Blykbashi siç pretendonte dhe këmbgulte pikërisht Gazmend Bardhi. Sot do të kemi edhe ato që quhen arsyet e përjashtimit të tij, janë pesë arsye të renditura nga kryesia e Partisë Demokratike me nënkryer Lulzim Bashën që kanë bërë të mundur përjashtimin e tij nga Partia Demokratike. Pa humbur kohë, do doja të prezantoja të ftuarit e mbrëmjes së sotme, së pari me dy antar të kryesisë, është zoti Azgan Hakli, mirëmbrëmirëse zoti Hakli. Mirëmbrëmirëse gjithë. Faleminderit për festën. Zoti Rezart Kthubi, i cili është dhe sekretar për reformën zgjedhore në Partinë Demokratike, mirëmbrëmirëse edhe zoti Kthubi. Gjithashtu kam të ftuar dhe dy njohës mjaft mirë të Partisë Demokratike, zoti Ibsen Elezi, ish kreu i Partisë Demokratike në Kukës, mirëmbrëmirëse erdhe. Mirëmbrëmirëse. Si dhe zoti Aulon Kalaja, kolegu gazetar, po njësisht Aulon Kalaja ka qenë dhe antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, mirëmbrëmirëse erdhe zoti Kalaja. Mirëmbrëmirëse. Ndërkohë, pa humbur kohë, do doja të kemi në ekran edhe arsyet që kanë bërë të mundur pikërisht përjashtimin e Gazmend Bardhit, arsyet të renditura në vendimin e kryesisë së Partisë Demokratike. Janë pesë të tilla, duke nisur me tema konkrete. Pika e parë, sipas kryesisë së Partisë Demokratike, nga data 6 qershor deri në datën 9 shtator në cilësinë e sekretarit përgjithshëm nuk ka kryer detyrat funksionale duke pezulluar aktivitetin e partisë. Pika 2, në datën 22 korrik, në kundërshtim me dispozitat e statutit ka bërë thirrje në mbledhjes së Këshillit Kombëtar. Pika 3, në datë 27 korrik, në kundërshtim me vendimin nr. 1 datë 26 korrik 2023 të Komisionit Apelimit, ka organizuar një mbledhje të pretenduar të Këshillit Kombëtar, mbledhje në të cilën pretendohej që janë marrë vendime për pezullimin e aktivitetit politik të partisë. Në periudhën 4 shtator e në vijim ka kryer veprime dhe akte në cilësinë e pretenduar të kryetarit të grupit parlamentar të PD-s, akte të cilat janë në kundërshtim me rezolutën e datës 18/10/2021 të Kuvendit Kombëtar të Partisë Demokratike dhe interesat dhe aleancat strategjike të partnerëve ndërkombëtar. Dhe pika e 5, me kërkesë me shkrim drejtuar Kuvendit ka njoftuar revokimin e vendimit të kryesisë së Partisë Demokratike datë 15/1/2022 për përjashtimin e disa deputetëve, duke kërkuar dhe përfshirjen në grupin parlamentar të një drejtuesi të lartë të rithemelimit. Kam përshtypjen zoti Haklaj ta nisim me pikën 5, bëhet fjalë për Oert Blykbashi në këtë, kjo është përfaqësuesi i lartë. Po, po. Okej, pra, këto janë 5 pikat të cilat sipas jush janë të mjaftueshme për të përjashtuar një nga eksponentët më të lartë të partisë. Se si do duket eksponentët më të lartë të partisë? Ish duke nisur nga dje, se deri dje ishte apo? Duke nisur nga data 9 shtator është thjesht deputeti i Partisë Demokratike. Pastaj se si vetë ndihet është tjetër gjë. Duket se i ke shumë të specifikuar me datën 6 qershor. Po, deri me datën 9 shtator. Mos ti përsërisim. Po mos ti përsëritim. Thjesht çfarë ka ndodhur dje në mbledhjen e kryesisë? Në mbledhjen e kryesisë së Partisë Demokratike në mënyrë unanime është vendosur të përjashtohet Gazmend Bardhi nga të gjitha funksionet e Partisë Demokratike dhe si antar i Partisë Demokratike. Pati debate? Asnjë debat. Përkundrazi, të gjithë kanë qenë në mënyrë unanime për përjashtimin e Gazmend Bardhit, i cili me qëndrimet, veprimet dhe që janë të listuar aty, e shumë të tjera që nuk janë aty, zotëria i ka bërë dëm Partisë Demokratike të Shqipërisë.
Mund t'ju pyes përse nuk u thirr Gazmend Bardhi për dhënë shpjegimet e tij apo ju mendoni se rrugët tuaja ishin ndarë prekohisht ashtu? Po si kemi ndarë në rrugët me Gazmend Bardhin? Gazmend Bardhi është ndarë vet nga Partia Demokratike. Po. Dhe me veprimin e qendrimit, po e theksoj edhe një herë, i ka bërë dëm Partisë Demokratike të Shqipërisë. Në çdo drejtim i ka bërë dëm. Në të gjitha drejtimet. Drejtimi i parë, Zotria me datën 6 qershor deri në 7 në cilësinë e sekretarit të përgjithshëm ka penguar, ka pezulluar aktivitetin e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Mirë, se këto janë le të themi këto janë çështje shumë burokratike zotja. Jo, pse burokratike? Le të themi kush dëmi? Po, për dëmi është që ka bërë thirrje të mos realizohet kongresi, kuvendi zgjedhet një antar një vot me 29 korrik. Ka bërë thirrje mos shkonin në kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike me dy shtator. Ka mbledhur grupin parlamentar me non gratën. Ka thyer vendimin politik të Partisë Demokratike për ta përfshirë si antar të grupit zoti Nuart Blikbashi për ta bërë pjesë të reformës zgjedhore dhe për t'i hapë rrugë kthimit të Sali Berishës në grupin parlamentar. Pra ka dëmtuar dhe marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Departamenti i Shtetit Amerikan pati edhe një qendrim tjetër, që ne nuk kemi ndryshuar qendrim ndaj nëngratave dhe as ndaj atyre që mbështetin nëngratat. Okej. Okay. Zoti Elezi, jeni një nga ata atje bashkë kemi bërë debate pafund. Un jam i mendimit që nuk për partitë politike nuk është se ka shumë rëndësi ose për kryetarët e partive nuk është se ka shumë rëndësi statuti, rregullat e partisë. Ju këmbgulni që ato janë janë jetike për çdo parti. Këto janë mjaftueshme për ta përjashtuar Gazmend Bardhin? Kam pas në deklarimin përball Berishës thonin që Berisha do reformoj partinë. Dhe un me bindje e kam thënë që një parti quhet të reformuar nëse ka rregulla dhe ka një vizion se ku do shkojë përpara. Po. Nuk e çon dot individi, as Basha, as Berisha, as kush nëse ai nuk ka një bërësi rregulla dhe ka një vizion qartë se çfarë do bëjë me atë parti. Kështu që rregullat janë shumë esenciale se ndërtojnë marrëdhëniet brenda shtëpisë. Një shtëpi pa rregulla si okay, si një këto janë rregullat që i ka thyer Gazmend Bardhi, kthehemi te vendimi i Bashës. Në raport, nëse ne pranojmë 18 dhjetorin si një kuvend, nga i cili kanë mburu gjithë ecuria e mëtejshme, Ryzim Basha ka drejt ta përjashtoj. Po. Ka drejt ta përjashtoj për faktin sepse normalisht është sekretar dhe mbas statutit të tyre. Po. Pavarësisht se unë 18 dhjetorin e quaj minorancë. Po Ryzim Basha ka drejt ta përjashtoj sepse është qendrimi i zotit Bardhi, i cili normalisht pengon një aktivitet cilën shumica e në kundra aty. Da. Pra, po të pranojmë në linjën e Zotit Basha si një linjë zyrtare, si një linjë ligjore, dhe më në njohur, atër normalisht, çfarë ka ndodhur me Zotin Bardhi? Ka ndodhur pikrisht ajo që shumica e në kundra vëlla. Ai mendon që shumica e partisë janë shumica e deputetëve, nuk është e vërtetë. Shumica e partisë është diçka tjetër. Pavarësisht se ka shumë vlerë shumica e deputetëve, sepse ato janë grup parlamentar, kanë qëndrime, janë njerëzit që kanë mandate të zgjedhura, po kjo lloj marrëdhënie parti grup parlamentar, kjo lloj marrëdhënie është prish që shumë kohë. Pra është shumë e vështirë tash të thush grupi parlamentar dhe deputetët që e ndjejnë më veten se përfaqësojnë diçka. Janë thjesht njerëz që kanë qëndrime individuale tashmë, qëndrime demokratike s'kan pas shumica atyre asnjëherë aty, edhe reagime sepse çfarë s'ka ndodhur dhe nuk kanë reaguar në moment që ti ndodhin shkelje statutore, shkelje, domthon normave themelore demokracisë dhe një deputet nuk reagon, ai nuk justifikon dot mandatin e votuesve vet. Pra ato janë shumica atyre janë këtu njerëz pa identitet. Kështu që, si kjo e Zotit Bardhi, dëmën, deri në... Jo, Zotit Bardhi ka të kundërtën, pra, mendon që përfaqëson, le të themi, zërin e demokratëve ndryshe nga linja... Po, Zoti Bardhi, këto njërë që e fillojnë karrierën të i bo kafe Lulzim Bashës, edhe ta shi dëmë bedalë me nuk shkon kje punë. Nuk përfaqëson asgjë Zoti Bardhi, sepse Zoti Bardhi ka përfaqësuar diçka derisa ka qenë në linjën e Zotit Basha dhe me frymën domën e nën gratës. Dhe këto e kanë pas, këtë kanë armë. Gjithë krau i Bashës kanë armë nën gratën. Po. Dhe duke e pasi armë nën gratën, këto i kanë nitë konsekuent kësaj dhe kanë krijuar një unitet. Pavarësisht se janë minorancë, tash që ndodh me Zotin Bardhi. Zoti Bardhi deri tash i ka marrë qendrimin e njeriut pra frymës euroatlantike, tash i del dhe kundra nën gratës dhe e kanë ndërtu gjithë aksionin e politik, pikrisht në këtë linje kanë ndërtu gjithë aksionin politik.
është përplas drejt për drejti sepse ka akuzu. Unë për shembull këtu e kam pas zor në herë të akuzoj dikë për korrupsion. Po. Sepse duhet të kesh fakte. Unë akuzoj kur për faktet publike zoti Basha, zoti Berisha. Po them që zoti Basha është i korruptum. Ka drejt më thoj ajo zotri ku i di faktet ti që unë jam i korruptum. Unë vetëm të rastit tunelit e kam akuzuar zoti Basha. Mund kem gjuhë me dhjetra histori për kunatin, për këtë, për atë. Po s'dal dot këtu dhe të them zoti Basha është i korruptum. Ose zoti Berisha është i korruptum, se duhet kem një fakt. Një fakt pa kundështushëm të paktën. Nërsa zoti Bardhi del, për zotin Berisha s'ka lanë gjë pa thanë. Sepse me dzenin, me këtë mund t'jene dhe të vërteta ato. Pa i duhet t'i faktoj. Kur të ndërmarësh, sepse ti degenerën aksionin. Kur në institucionin e akuzës, kur ti fillon edhe akuzon, me thashe theme rrugës ti e ke degeneru institucionin, se është institucion akuza, ka regula. Okay. Qa ka ndodhë me zotin Bardhi? Akuzo zotin Berisha për dzenin, akuzo këtë për kunatin, tashti, a mund të, a ka një farë shtyllë kurrizore këj person? Ky është pa shtyllë kurrizore. Ky është e gjithë situata për mu. Dhe në këtë moment ju jepni drejt Bashës për ta përjashtuar. E ka të mbështetur në linjën e vet statutore, e ka të mbështetur. Se thotë nuk e pengu veprimtarinë time në cilin ishim bashkë, ti më dole kur do të përjashtoj. Okay. Është normale që ka bërë zoti Bashë. Jo se duhet mbroj zoti Bashë, se unë jam kundra gjithë kësaj linje që ka ndërtuar zoti Bashë në themel. Te kjo PD e re që po krijohet me Bashën. Po sa i përket linjës, sa i përket përjashtimit statutor, se ka një sër element që vetëm kaq, por edhe qëndrimet për shembull e zotit Bash, e zotit Bardhit për shembull në lidhje me vendimarrjen e politikës që në fushat. Ja kam përmend Azganit. Ure ti, qa uniteti partije keni ju, pjesa ju, i këtu e kemi bot diskutim, kus gaz Bardhi ma qëndrim të kundër publik në raport me vendimin e partijës. Ok, por në fushat këdhe një fakt tjetër që Bash asisht e fare. Mi mirë, jo, e kam lidhje me gjithë linjën e këtyre, jo vetëm me zotin Bash. Po, thubi? Ishte, pse u zgjodh ky moment? Më dëgjoj, mos u merr fare me gjithë katë pikat e para. Për pika 1 del që shkelja e parë është bërë që në datën 6 qershor. Denis, dëgjoj. Merrem të fundit. Zoti Bardhi ishte një nga le të them figura e dytë brenda partisë deri në 2 shtator deri në 9 shtator. Okej, okay? Deri në 9 shtator institucionalisht ishte figura e dytë brenda partisë. Ose le të themi që deri në datë 29 korrik ishte figura e parë brenda partisë mungesë kryetarit ose një ushtrusi të detyrës kryetarit. Çështja është që ti nuk mund të marrësh një vendim për përjashtimin e një personazhi të rëndësishëm, sa forme pa kaluar, do të thënë, një periudhë refleksioni. Ajo që na ndodhi me zotin Bardhi është deformimi i vullnetit të zotit Bardhi në raport me atë që ne e kemi kauz. Që do të thotë, zotri dashur, kjo pjesë e partisë monatike, minoranca apo majoranca është debat që mund ta vazhdojmë pafundësisht. Por kjo pjesë ka vendosur të ketë një qëndrim të prerë në lidhje me bashkëpunimin me Sali Berishën. Nuk do të ketë bashkëpunim me Sali Berishën, sepse bashkëpunimi me Sali Berishën do të thotë që ne do t'i kthejmë krahët atyre që na thonë që nuk keni kujdes kur bashkëpunoni me persona të shpallur non grata. Dhe në këtë pikë, ky qëndrim partizanistik nuk mund të ndryshojë. Ajo që na ndodh është që zoti Bardhi në një moment caktuar kohor vendos se të çojë bashkëkryetar të Komisionit të Reformës Zgjedhore, zotin Bylyk Bashi. Pa i hyrë cilësive të zotit Bylyk Bashit, cili ka qenë bashkëkryetari i Komisionit Reformës Zgjedhore në shumë kohë për na prodhon të kodin që kemi sot, me gjithë problemet që kemi. Ky zotria është nën kryetar e një grupimi politik që quhet Rithemelimi, pretendon që është Partia Demokratike, por ndërkohë nuk është në të njëjtën linjë në cilën duhet ishte zoti Bardhi si pjesë e këtij grupimi. Zoti Bardhi vendosi të transformojë grupimin e tij me këtë sloganin e famshëm që un kur është ndërmjet Shtetit të Bashkuara dhe Sali Berishës zgjedh Shtetet e Bashkuara, por kur është ndërmjet Sali Berishës dhe Edi Ramës zgjedh Sali Berishën. Që është slogani më pa sens politik. Se çdo do të thotë që ti në luftën e Sali Berishës për Shtetet e Bashkuara zgjedh Shtetet e Bashkuara dhe në luftën e Sali Berishës me Edi Ramën zgjedh Edi Ramën. Që do të thotë Sali Berisha dhe Shtetet e Bashkuara mund të kenë lufta të kundërta me Edi Ramën. Ky nonsensi krijon të gjithë të pasojën. Kush janë qëllimet e zotit Bardhi? Ajo që mbushi kupën ishte emërimi, dërgimi në parlament i emrit të Bylyk Bashit. Dërgimi në parlament është njëri nga dy aktet, dhe akti i dytë është fakti që i lutem regjia, kemi pak edhe komisionin e propozuar nga zyrtarisht Bardhi, që flasim, do të thënë, ka një vendim të kryesisë Partisë Demokratike për përjashtimin ndër tjerëve dhe të zotit Bylyk Bashi. Po. Ka një vendim të Këshillit Kombëtar që miraton këtë vendim të kryesisë partisë dhe ka një vendim dhe të grupit parlamentar të janarit 2023 i cili e ka çuar në parlament, thënë po të merrim nga ana ligjore, po të merrim nga konteksti ligjor.
Zoti Ylik Bashi, nga janari 2023 deri në qershor 2023 ka qenë jashtë grupit parlamentar Partisë Demokratike. Okej, ky është komisioni që besoj është bërë shkak që ju të përjashtoni pikrisht Gazmin Bardhin. Emrat e propozuar Oert Ylik Bashi si bashkëkryetar, Dhurata Çupi, Dashnor Sula, Ervin Saljani, Tomor Ali Zoti, Lindita Metalie, Shpëtimi Drizi, Fatmir Mediu, Petit Vasili, po këta të tre në fundit kanë qenë edhe te janë të komisionit. Kanë ndryshuar, kanë ndryshuar Oert Ylik Bashi dhe Dhurata Çupi. Çështja nuk është aty, çështja është thelbësore. Që zotëri dashur, kur Oert Ylik Bashi shkoi dhe diskutoi për reformën zgjedhore, cilën vi politike do të mbaj? Do të mbaj vijën politike të Sali Berishës apo do të mbaj vijën politike të Partisë Demokratike? Dhe këtu ndarja është përfundimtare, ne nuk mund të pranojmë që një deputet i Partisë Demokratike i cili vetë ndihet, se këtu kemi ca nonsense, zoti Bardhi sot ka dy pretendime, vetë ndihet sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, dhe këtë ndjen vetëm zoti Bardhi, asnjëri tjetër prej asaj pjese të Partisë Demokratike, dhe zoti Bardhi vetë ndihet dhe kryetari i grupit parlamentar, dhe këtu ka një vetë ndjerja ka dy palqe mbështesë, një pjesë e grupit deputetëve që janë akoma pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe pjesë e grupit deputetëve që janë grupi deputetëve të Sali Berishës. Okej, pyetjen që bëra dhe Haklet, ndoshta do të ishte më në përputhje me statutin që ju ta kishit thirrur për të dhënë shpjegime dhe në mbledhjen e kryesisë? Në përputhje me statutin zoti Bardhi vendimi është njësoj si ti keni bërë një gjyq pa qenë i pranishëm. Jo, nuk është gjyq, vendimi i kryesisë është masë disiplinore dhe zoti Bardhi ka sipas statutit, po, të gjitha kohërave të Partisë Demokratike, po, ka të drejtën që vendimin e kryesisë ta ankimojë në Komisionin e Apelimit. Ka, okay, ka një gjykatë të brendshme partia, cila shqyrton të gjitha vendimet që merr. Gjithë cilën ai se një fare. Problemi i zotit Bardhi është se zoti Bardhi nuk njeh strukturat e partisë. Do të thotë, për zotin Bardhi ky vendimi nuk ekziston, sepse zoti Bardhi nuk e njeh kryesinë e re të partisë, nuk njeh veten. Ta bëj një shtesë vetëm. Po. E ke aty të Komisionin e Apelimit? Me datën 22 ka bërë thirrje, përthirrjen e Këshillit Kombëtar, me datën 26 është mbledhur Komisioni i Apelimit dhe me datën 27 ai e ka thirrë atë tashtu qytetin Këshillit Kombëtar. Ai thotë që e ka thirrë se po pra se ku ke pa? Nuk kemi ne fakte. S'kemi asnjë fakt që ai ka thirrë. Dhe tha shumë drejt Kthupi, ai nuk njeh as institucionet e partisë, as sekretarin e partisë. Pra si do ta thirrnim ne? Çfarë ky është vendim politik i Partisë Demokratike dhe dëshmon qartë që Partia Demokratike nga lëvizje politike është bërë parti me identitet qartë politik, me struktura të zgjedhura, të cilat respektojnë njëra tjetrën. Okej. Avlon? Me të thënë drejtën, kjo situatë që është krijuar besoj që është nonsens edhe nuk duhet bin kurthin e këtyre diskutimeve për statutin. Po jo vetëm për statutin, po edhe për përjashtimet, se s'par jam kundër përjashtimeve. Domethënë jo, kush do të përjashton? Të lutem se e kam parë, do ta kemi mundësi të shohim dhe Gazmend Bardhin në reagim. Duket sikur është marrë me lehtësi kjo gjë, por këto janë vendime që nesër kur të vi puna e 2025-s, do janë vendime që do kenë peshën dhe forcën e një partie. Prandaj po them që ndoshta nuk duhet marr kaq lehtë. Zoti Bardhi nuk ka mësuar asgjë nga zoti Berisha. Nuk qëndron kjo që sapo that, unë gjykoj ndryshe. Personalisht jam kundër përjashtimeve dhe kështu do ta trajtoja në frymën e kësaj. Po flasim për trajektorën politike të Gazmend Bardhit, që sigurisht që për mendimin tim ka pirueta të 360 gradë, 180 gradë etj etj, me të cilat unë nuk jam dakord, pa diskutim. Por sigurisht ngrihen disa pyetje sot për këtë personazh politik i cili duhet thënë është lajm në pothuajse të gjithë mediat e Shqipërisë. Përse i përket të qëndrimeve që ai ka mbajtur. A është ai sot në opozitë? Është pyetja e parë sepse shtrohen pyetje ekzistenciale për ato që vetë quhen opozitë në Shqipëri, që nuk organizojnë protesta, nuk denoncojnë Ramën, janë njerëz që kanë lidhje me pushtetin, marrin tender etj etj, janë historira të cilat ne kemi dëgjuar, ashtu siç janë dhe kundër akuzat e kullave që ka marr pjesa tjetër etj etj. A është sot ai një në opozit kundër Edi Ramës? Unë gjykoj që është në opozit. Sepse kështu ka ardhur momenti tani, nuk po flasim për kushte normale të opozitës, do merr me individin dhe ç'a denoncon ai. Apo denoncon ai lidhjet e palishme të një pjesë të opozitës me Ramën? Unë besoj se po. A ka i sot një shumicë të deputetëve cilët e pranojnë atë si kryetari i grupit parlamentar? Kjo edhe si pasojë e ikjes së zotit Luciano Boçi, duke mos qenë më në parlament dhe humbjes së tij në Elbasan. Ai sot pranohet si një njerëz i cili po bashkon palët e tjerë. Ky është realiteti politik për cilit neve jetojmë. A është kjo
politikisht e ndershme për mendimin tim, jo, nuk është, sepse kemi qëndrime diametralisht kundërta, zotit Gazmend Bardhi, po themi që nga 9 shtatori i parë dhe jemi të 9 shtatori i tretë tani, se janë okay, për jashtime. Ok, për ju më thoni që ai është një aktor i rëndësishëm opozitar që nuk duhet anashkaluar. Me sa duket po, me sa duket fakti po. Që Bashë anashkalon çdo të thotë. Apo në një farë mënyrë se edhe Bardhi anashkalon Bashë. Në këtë raporti ja pra sigur... ky kurth nuk duhet bie unë se kush anashkalon kë. Ne po themi cili është, cilat janë personazhet që po flasim sot, cilët realisht po bëjnë opozitë. Unë gjykoj që ky zotnia për momentin po bën opozitë. Kjo domatet dëmën, sigurisht në vazhdim. A mundet një opinion publik po po bën opozitë? A mundet një replik? A mundet një pyetje? Ma thuajti apo të mundet një replik? Si mendon ti? Si mund një njerëz diskreditum bën opozitë? Nuk po bën opozitë. Një pyetje. Çfarë opozitë po bën? Nuk po bën. Jo, më burr. Okej, po është mendimi i shumë bukur. Shumë me ulonin opozitë. Zoti Kalaja. Po. Gazmend Bardhi edhe me statut vjetër, edhe me statut të ri, është shkelë flagrante të statutit. Po si hy fare. Më vjen keq, më vjen keq. Jo, më vjen keq. Jo, më vjen keq se ti ti je djalë bakalla, kur janë me provojë të respektojë. Se gjithmonë ta respektojmë, ta respektojmë njëri tjetrin pra. Po është tri. Ta respektojmë, po pra, ta respektojmë. Oh, ata janë dakord që Gazmend Bardhi po prodhon politikë. Ata respektojnë mendimin e emisionit që po bëjmë. Zotria ka shkruar emisionin që po bëjmë tani. Po është tri. Po ç'po bëjmë pse na ka drejtë ulon. Gazmend Bardhi po prodhon politikë. Po si po prodhon politikë? Si po prodhon politik. Jo politik. Sali Berisha, Sali Berisha, Sali Berisha, Sali Berisha thot jam gatshëm të ulem me zotin Edi Rama për të ripar ndryshimet kushtetuese të vitit 2008. Dhe më njëherë Gazmend Bardhi çon një shkresë në parlament ku e rikthen Orel Blik Bashën. Që ka bërë ndryshimet kushtetuese? Që ka bërë ndryshimet kushtetuese? E ta faktorizoi zotin Orel Blik Bashën dhe zotin Berisha të fut në dorë reformën zgjedhore. Pra, e ke parashikuar deklaratën e zotit Berisha apo jo? Jo, s'e kam dëgjuar këtë që çka i gatshëm të ulem. Ka dytë të grupit parlamentar. Ka thënë pra, jam gatshëm të ulem me pra ky është kod që flasin politikanët. Gazmend Bardhi ka shkel statutin zotëri. Sepse ka mbledh firmat e deputetëve dhe ka pretenduar se është edhe sekretar i përgjithshëm, edhe kryetari i grupit parlamentar. A e kupton tani si ka shkel statutin? Nimë dakord, mos u merr. Si dakord? Jo, pa, jeni dakord. Shkelë statutin. Ja, jeni dakord, si dakord. Atë si prodhohet politika ku duke shkel rregullat, i pse ti foli shumë drejt? Tani problemi është partia ka rregulla të tjera. Foltoria të zotëri. Ai ka një vit që shkel statutin. Foltoria, çfarë pse në këtë kohë? Foltoria zotit Berisha tregoi qartë se Partia Demokratike ka funksionuar si foltoria, se është manipuluar nga Berisha, pa asnjë lloj rregulli. Ik ti, hajde ti. Përjashtohu, hajde. Të lutem Haglaj, pyetja është kjo. Gazmend Bardhi ka qenë mos gaboj që para 14 majit që e shkel statut. Po e them unë, nuk kanë më ta thotë ta thoni ju. Nga 18 maj. Se përjashtoni tani. Nga 18 maj zotri. Ku është problemi tani? Si është problemi? Mund ta marrit aty dhe thoshit që problemi tani është fakti. Jemi me mentalitet të hapur. Problemi tani është fakti. Dërgoj shkresën në parlament të Shqipërisë. Që përfaqësohet për të përfaqësuar PD-n Orel Blik Bashë. Ky është problemi. E ke shkresën të tërë. Ky është finalja. Ky është problemi. Okej. Do ta deformoj pak diskutimin. Vetëm një sekond, të lutem se kemi dhe kolegun mikun nga Franca, i cili edhe ai e njeh shumë mirë për Partinë Demokratike dhe është nga njerëzit që i pëlqen debati dhe në një farë mënyre diskutimi për këtë parti, zoti Burimi Mimbrëma. Mirë. Besoj do pjesën e parë se do shkojmë publicitet, por shumë shkurt u than disa arsye këtu, unë i kam edhe të rënditura pesë arsyet në raport me shkelën e statutit të zotit Bardhi. Por pyetja është pse tani këtu ka me drejt pjesa që e ka përjashtuar thot sepse Gazmend Bardhi ka bërë veprime që na dëmtojnë si parti, duke çuar një njerëz të rithemelimit, siç është Orel Blik Bashi të përfaqësoj në parlament interesat e Partisë Demokratike. Është e mjaftueshme kjo arsye? Radh parë një herë këto janë arsye që jepen nga të ftuar që janë të gjithë politikanë. Ne jemi gazetarë, kështu që mendoj që debati është pak i vështirë sepse s'mund të ndryshosh mendimin një politikani. Po. Pse tani mendimi im është sepse tani në këtë moment pikërisht kur Bardhi sipas Bashës bën gjelin dhe kërkon grupin parlamentar të PD-s, ky i thotë që grupi parlamentar ti as vetë nuk je në PD, jo të marrësh grup parlamentar. Ky është mesazhi. Po. Ky është mesazhi dhe që është si atë le të flasim për këtë lëvizje të Bashës. Si u duket kjo lëvizje taktike e Bashës? Se në një farë mënyre
edhe unë si ju mendoj që si nesër Lindita Nikolla do a kesh shumë të vështirë të pranoj Gazmend Bardhi si kryetar grupi. Përderisa ai s'është më Lindita e kishte të vështirë momentin që ai ulet me Sali Berishën. Jo, nuk e kishte deri dje se ka pas vështirë. Deri dje Gazmend Bardhi ka qenë përvajsuesi i PD-s. Po. Zoti Kup, ai që thon, ai që dha si argument, nuk është argument juridik. Po. Ti mund të jesh edhe aleat me Djallin, nëse Djalli nuk është i dënuar me ligj, është deputet. Djallë kemi edhe në Paris me Le Penin në parlament, djallë kemi edhe në Shëba me Trump, që nuk është argument, është argument politik, po jo juridik. Jo, dhe një që themi neve, prandaj, sot Bardhi dhe një herë, si pas Bashës, po e bezdis shumë, me Tiksa Vicla, dhe ka gurin dhe arën në dorë, të dëbote dhe Berisha. Nuk kapitem kjo është tuf politike dhe dhe vazhdoj si e tjilë, praj që kohë sa Grecia bën galatë. Vjen një moment, jeni divorc, Grecia ndërhyn, cakton kujt ato partia, vullet e tjera dhe vazhdoj loja, por sot unë me vështrimin tim perëndimor kur themi që gjithkush është i pafajshëm pa një vendim të drejtësisë formës prerë, kjo vlen edhe për konfliktin Basha Bardhi Berisha. Kjo po, partia po, askujt. Do të burim po vendimi kryesisë, a është një vendim në një farë mënyrë drejtësie partiake apo jo? Po drejtësi partiake nuk është. Ta politikanë nuk më diskutojnë, por në sinalisi, gazetarët i ashtëm, për mua partia politike është një shpike e punë që këtë ndjetë, është një ndëmarë private, nuk kemi drejtë neve, si diskutu është një ndëmarë private, tim se i e kaq autoritar, është një ndëmarë private. Pa. Nuk është puna jonë si gazetarë, bëjnë qartë të duan, ashtu se dhe PS-ja pa ashtu është ndëmarë private, e njëta gjithë edhe në PS-ja nuk ka demokracitë brëndshme, për të marrë dhe Ramot, shikosh, a ka bëra e po jo, ku vëndë si pas normave, ku vëndë si pas. Majtë mënda se kohë, kam qenë ke shekulli, ato zënka që bënte Rama me kujtohet me kokëllimën shumë të ashpër se sa Basha me Bardhin. Kto janë partitë, mos u habisni. Vjen një moment tani, ne si publik, është partia nr. 2 sot sipas zgjedhjeve. Drejtësia, pra është një parti që përbën një të mirë publike, Res Publica, gjëja e përbashkët, Republika, duhet drejtësia nuk mund të vazhdojë ka gjatë, është e falshme. Okej, se këtu kur do të drejtësia në momentin kur Durimi pse atëherë gjykata nuk i jep drejtim çështjes Partisë Demokratike? Se është një temë që besoj ta diskutojmë. Shumë bukur, është një pyetje që kemi në frëngjisht, nuk e di kush është origjina, a ki profit le krim, ku ti përfiton krimi? Në këtë rast, krimi, në thonë sa i përfiton qeverisë. Pra Rama sot, sa më gjatë vazhdon kjo sagë, ky divorc, kjo agoni e PD-ja, aq më shumë ke i shërbim partisë së fuqisë, sepse kjo dëmton opozitën, edhe Bashën, edhe Bardhin, edhe Berishën, të fillojnë dhe të mëtojnë për një program politik, u bën 2 vjet, s'po të një program. Jo, pyetja është tjetër, të lutem burimin, se Rama është i qetë, bjem dakord. Puna është që për shembull Berisha ose njerëzit e tij ose vet Gazbardhi ose Erd Blukbashi nuk i drejtohen gjykatës që ta zgjidhë çështje, përderisa çështja është ende pezull. Po sepse gjykata ka dhënë mendimin, duket në 3 mars u ndodh gjykata, jo, apo jo? Gjykata ka thënë ka kthyer për rishqyrtim. Atë pse nuk rishqyrtohet? Kjo është pyetja. Dhe asnjë nga palët nuk ndihet, mirë Basha që është komod, po pjesa tjetër që ka humbur nga ne si gazetar këtë pyetje mos ja bëjm pal. Po. Ku një çift ndahet. Gjykata ka thënë që çiftet të shkojnë gjykatë. Atë i takon gjykatës, caktoi ditën, orën dhe hajnë në parë. Kjo është. Mos e bën ti parë tani. Gjykata në 3 mars. Atyre më duk pare skifo, më duk dhe njëherë krimi i përfiton të qeveri, sepse në 3 mars mblidhet gjykata, ditën, 3 ditë parës, të shpallëshin lista të kujtohet, okej, ishte një farës, a gjykatë vendosi që çështja e PD-s do të përgjykohet dhe njëherë, sepse vendimi i parë që adhara PD-në në Prishës, që e një vendim ku diun i padrejt kërësuar. Pse jo, jemi sot në parimin tim demokratik nga Parisi, nga Franca, pra i kosër që nuk është gjykuar në fond të prerë, kjo parti si takon as Bashës, as Berishës dhe as Bardhit. Tani Basha sot, në momentin aktual, për drejtësa s'ka formë të prerë, thotë që ai është kryetari i PD-s, të tjerë të kundërshtojnë, dhe Rama sot i jepni drejtë. Po okay. Jemi në të vazhdoj gjatë, posë të hyjë drejtësia, të gjithë ne si gazetarë, të këta politikanë në duan, duhet i vëmë presion drejtësis, të çështje të zgjidhë sa më parë. Po pse si bëjmë presion? Pra? Është vërtet që sot PD-ja juridikisht nuk është as e Bashës as e Berishës as e Bardhit? Jo, sot PD-ja juridikisht dhe politikisht është partia regjistruar në gjykatë me kryetarin Lulzim Bash. Edhe pse çështja është pezull, ë? Është me vendim 2021-shit, jo me vendimin e. Jo të këtyre zgjedhjeve. Po të them çfarë është
sot juridikisht. Me cilin vendim? Juridikisht dhe politikisht, me vendimin e zgjedhjes së kryetarit të partisë. Kur, kur? Ipsen. Po ka shumë rëndësi kur? Po ta shi kur të marrë vërtetimin nga gjykata? A e ke marrë për këtë vendizgjedhjet e fundit? Kur do të lutem? A e ke marrë për zgjedhjet e fundit? Nuk mund të përgjigje për këtë gjë në fytyrë. Po çka kthe, po kjo nuk është sekret të shtetërorë, por rast partiak. Është 2021-shi. Më dëgjoj një sekondë. Çdo më thon tani po të vetëm unë nesër në gjykatë sepse Basha nuk mund ta lekë. Nesër do shkoj në gjykatë, kërkoj kush është kryetari i PD-s. Atë të them. Ja vetëm mbaroj. Po pastaj ta seroj. Burimin e hapi tem shumë interesant. Ajo që thotë, ajo që thotë Pseni është regjistrimi i kryetarit të partisë në gjykatë, është regjistrimi mbas zgjedhjeve të vitit 2021. Po, po tani kush është kryetari i PD-s? Lushim Basha. Pavarësisht se gjykata ka thënë rishikohet çështja. Çka thonë gjykata të rishikohet? Nuk ka lidhje me zgjedhjen Lushim Basha për rishikimin e çështjes. Keni parasysh një gjë. Ajo që është në gjykim, në gjykatën e lartë, ka lidhje me statutin e miratuar në kuvendin kombëtar të 11 dhjetorit. Statuti i kuvendit kombëtar të 11 dhjetorit nuk ka... Dhe vendimet e veta. Dhe vendimet e veta, por statuti është, pastaj për vendimet ham debat. Se në atë kuvend kanë ndodhur ca gjëra shumë të habitshme, miratu statuti, hyrin fuqi dhe pastaj po ai kuvend që duhet të ishte shkrir, sipas statutit që sapo miratua, mori ca vendime të tjera. Aty mund të ndrojë. Po, ka ngër që dha. Mund të ndrojë vendimi i parë për miratimin e statutit, po vendimet e tjera nuk qëndrojnë, kjo është e sigurt. Dhe problemi është në dispozitat statutore. Dhe duhet të keni parasysh një gjë, gjithë këta që thonë që tani ju lutem, zgjedhja e Lulzim Bashës në 30 korrik, 21 korrik, është regjistruar në gjykatë apo jo? Kjo e fundit fare. Po nuk të ndryshon gjë ligjërisht regjistrimin në gjykatë. Është më vesh po pyesim, a është regjistruar ajo? Është në proces, është çështje që e kemi depozituar në gjykatë. Po tash në 29 korrik mbaroi, gusht ishte pushim. Gjykatat nuk veprojnë kaq shpejt sa shpresojmë ne. Pa shkon 2 muaj apo nuk ndryshon gjë mbaruar. Po nëse gjykata nuk e regjistron dot. Shemë nuk e regjistron. Pse nuk do ta regjistron? Nuk e regjistron se është një çështje pezull, thotë. Shemë është çështje pezull. Është çështja tjetër pezull. Po si është pezull? Çarojmë juridikisht ca gjëra. Po. Çështjet pezull janë çështje që kanë lidhje me statutin, nuk interferojnë fare me zgjedhjen e kryetarit. Në gjykatë ka kryetar, do i besojmë juve zotri? Ju mendoni që unë si gazetar ti besoj juve? Po merrni një avokat tjetër dhe pyetni. Deka moderatori, po ose ju jeni politikan, jeni palë ose jo, unë jam avokat në këtë rast, nuk jam politikan, jam. Po jam palë, jam palë. Në pendim nuk e besosh, jam palë, që unë si gazetar për publikun tim që më dëgjon, nuk mund të besoj thjesht. Po mimo, tash ju nuk mund të detyroj ty të besosh zotëri. Ju merrni një avokat tjetër, ti mos e besoni. Ose nesër, nesër ju si gazetar merrni bëni verifikimet tuaja. Merrni dhe bëni interpretimet tuaja dhe thoni, ky zotëria djeg gënjeu, por ti nuk mund të paragjykosh mua a priori. Mos paragjykoj. Jo. Ti mund mos më besosh dhe ti mund të më thuash nesër që ti zotëri gënjeve. Jo, s'm gënjeve. A jo. Dhe tash. Jo, nuk se ka ti se i palë. Dhe unë nuk besoj ty da ti, vetëm se unë mund të besoj një gazetar tjetër, që nuk ju ti debati. Problemi nuk është Basha, problemi im është ta bëra këtë gjë parë sot. Ka apo s'ka një proces në pritje, si që feksua nga drejtësia e vendit tonë, në mars, që kjo çështje i rikthehet pra drejtësisë. Po, për ka një proces të regjistruar gjykatë dhe lartë. Atë, si avokat, nëse unë dalë nëse gjyqit dhe dënohen, po. Ju se avokat shpresoj, do më mbroni, do thoni zoti burimi, nuk është dënuar ende, këtë zoti burimi ka drejt për një apelim. Pra, ju se avokat e një një parimi, po. Që një vetim quhet i prerë, atëherë që zoti burimi se keni hyrë në një fushë në të cilën un jam pak më informuar. Ju i referoni gjithmonë koncepteve penale, që një person që nuk është dënuar me vendim të prerë, atëherë ai quhet i padënuar. Nuk është kështu. Në gjë, në çështje civile, jo, më dëgjoj pak. Në çështje civile, ja ta mbaroj zoti burimi. Gjencë, ja ta mbaroj argumentin. Ne të dy mund të zihemi për një makinë, po ndërkohë makina nuk është rrin e parkuar, e përdor un. Përkohësisht e përdor un. Ky është koncepti dhe sot dhe unë me ti me shoqe derisa dali vendimi i gjykatës dhe të dalje drejta, po ndërkohë për makina e rrimja. E konsulton efektet me tretë ti ndërkohë që jam gjyq se po provoj efektet me tretë të bëndom me të pariparueshme. O zotëri i dashur, ky është problemi i gjykatës dhe aty që ka shkuar ja, më dëgjoni, Zoti burimi nuk e ka këtë element. Më dëgjoj. Or, gjykata ka një institucion që quhet sigurimi padisë. Nëse ti kishe frikë se unë mund të prodhoja efekte. Duhet ta siguroni, nuk e ka bërë. Duhet ta kërkoje. Se ka bërë, mund ta kërkojnë akoma. Dhe nuk e kanë kërkuar kur. Po pse kërkojnë në një tjetër? E di më burrë kam vësi problem. Duhet që të shkojë publikitet. Atëherë, gjëja më e rëndësishme në këtë historinë e pretenduar të rithemelimit për gjyqin është, orë zotëri dashur, këta njerëz që kanë zgjedhur Sali Berishën kryetar. Po pse nuk e çojnë gjykatën për ta regjistruar? Se nuk kanë bërë as kërkesë.
Sot pretendohet që Sali Berisha kryetar. Po pse duhet e kanë hapsirën për ta bërë? Sëse kanë. Ore kërkesën mund ta çojë ai, e miraton apo si miraton gjykata as tjetër gjë. Sot në proceset gjyqësore që ne kemi, pal ty të vjen sot e kësaj dite në proceset gjyqësore që kemi tani, pal ty të vjen komisioni i rithemelimit. Jo, jo Partia Demokratike, jo Sali Berisha, komisioni i rithemelimit. Çdo thotë, çdo thotë që ajo këtu nuk drejtohet ligjërisht nga Sali Berisha, po drejtohet ligjërisht nga komisioni i rithemelimit. Po, a mund të ktheni përgjigjen? Jo përsa për e tha vetë për zotin Lulzim Basha, që endë se ka të shuar në gjyka registrimi që është kërtarit partisë. Pra, Baras, është ndeshe Baras e Berishën. Jo, po, ndryshimi është që unë do të rinjë dashën Lulzim Basha në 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 dokument nga gjyka tonë, që ka kërtarit partisë në Lulzim Basha. E të gjova zotin Burimi që shlet për drejtësi e pa në shmëri. A i vetë ka deklaruar se paguhet nga zoti Berisha për propagandë. Tani është janë, është më kuashtë. Moderator, ato thashë që pa mundë me hakle. Nuk e ka të lutë, më hakle. Tani ne po flasë për argumenta. Po për argumenta për sa, për drejtësi. Po për argumenta po flasë për edhe këtu. Po zërë e sësështë aji, gezburim e shikësi që zërë sësështë. Po dhe ti zërë sësështë, ti thua edhe zëtëria, po për të imlut. Ti thua edhe zëtëria, edhe ti thua. Me të drejta, me të drejtë, zoni këtu vi bërë. Po për zëtëri, opozit bënë edhe Lirmeta, po s'ka lidhë me Partinë Demokratike. Do flasë për argumentu apo për individu? Argumente pra, po rregulla po flas. Po sulmon. Po pra, pse po sulmoj? Po sulmon po. Ka për deklarat vet, po kush më sulmon? Po më ai ka për argumente. Ai po flet për pançmëri. Okej. Shkoj publicitet dhe rikthehem. Pas hapjes publicitet. Rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë. Le të ndiejim tani se si e ka shpjeguar vet Gazmend Bardhi atë çfarë ka ndodhur dje, e ka marrë me ironi, madje ka kërkuar që kjo çështje të mos merret seriozisht, por gjithsesi edhe për hir të në një farë mënyre të qëndrimit të tij, që me sa duket nuk pati mundësi të shprehë në kryesi, le ta ndjekim se si është shprehur Gazmend Bardhi sot për gazetarët. Ky është komenti imi vetëm, një i qeshur dhe merrni pak më me të qeshur aktet jo serioze të kolegut Lulzim Basha. Don sigurisht të zhvendos vëmendjen, unë kam thënë edhe dje, nëse ky vendim e ndihmon që dy katet e kullës t'i mbajnë xhep dhe të mos ja shohin njerëzit, le të marrë vendime të tilla çdo ditë pa asnjë problem, pa asnjë shqetësim. Edhe këtu do dali bllof sepse zoti Basha është përjashtuar nga Partia Demokratike me vullnetin e shumicës dërmuese të anëtarëve të partisë. Nuk ka përjashtim më të rënd për një antar të Partisë Demokratike, për një ish kandidat për kryeministër, për një ish kryetar partie, se sa të shpalli non grata antarësia e partisë tënde. Zoti Bardhi, po thoni që po njihni proceset e zotit Berisha? Jo, un po them me shifrat e zotit Basha. Besoj ju keni qenë aty dhe jeni habitur dhe ju një lloj si unë, se si me një të rënd lapsit, përjashtuan nga partia 50.000 antarë, që janë shumica e antarëve të partisë. Pse i përjashtuan? Sepse kanë shpallur të padëshiruar dhe kanë përjashtuar nga partia Lulzim Bashën. Ak më të rënd se sa ky për një demokrat, ish kryetar partije, ish kandidat për kryeministër, s'mund të ketë. Pastaj aktet e 15 vetave që janë shpallur, po themi vetë shpallur kryesi partije, edhe do vetë shpallën shumë gjëra edhe në ditët në vijnë, thjesht merrni me të qeshur dhe mos jepni kaq nota serioziteti. Doja t'i jepja fjalën Aulorit, në fakt, po vetëm diçka, po, më njëherë. Aulorit më ka përgjigjen nëse mund. Ore, se çfarë nuk ju pëlqeu se kam përshtyme edhe zoti Bardhi. Zoti Bardhi ka gjithmonë shumë drejtë. U përgjigj me të njëjtën monedh, me çështën e non grata u përgjigj ai ndaj Bashës. Zoti Bardhi ka gjithmonë shumë drejtë, nuk kam vetëm një pyetje. Po. Dhe mendoj që duhet të thënë, Sali Berisha përfaqëson një pjesë demokratëve aq sa janë. I përfaqëson, zotëri dashur, i shkojnë nga mbrapa. Edhe Lulzim Basha përfaqëson një pjesë demokratëve, edhe këta aq sa janë. Po. Tash ky zoti Bardhi, kë pjesë demokratëve përfaqëson? Përveç deputetëve që kanë aty, kë pjesë të demokratëve poshtë? Më dakord me, kuptojnë logjikën e zotit Bardhi, përjashtoi emrin një trend të lapsit 50.000 anëtar, që ky se sekretari i përgjithshëm duhet të kishte zgjidh me kokë këto gjëra. Se ishit bashkë atë, kur u pastruan listat. Ishte, vazhdonte, ishte këtu dhe nuk e kundërshtohet dhe spastrimin e listave. Po. Ore, kë përfaqëson? Okej.
Në vlerësa si ore, po themo se Lulzim Basha profeson ato 18.000 vetë që morën pjesë për zgjedhjen e kryetarit. Sa Sali Berisha ato 22.000 vetë, po i referojmë shifrës i Pseni, 24 me të Berishës, që e zgjodhën kryetar partijet. Kë përfaqëson... Kore, ky zotria, kë përfaqëson? Ja të them unë, përfaqëson. Ka marrë votat, mos gaboj, më më një pak në Elbasan, sa ja, një sekund. Si deputet, si deputet i kujt? I partisë më kratikë. Dhe janë votat gazit, nuk janë partizë mërtike. Jo, më janë votat nominale ato. Jo, po janë, nuk, ato votuesit, ato votuesit, nuk ishin votues partizë mërtike. Po po, po janë votat nominale. Po pra, po nuk ishin votues, nëse gazit do ishte jashtë listës, do i merrte prapa do vota. Kjo që shtrozët shumë e rëndësishme, se qa profeso, po besoj se duhet, edhe pyetje duhet keti loj koherencë dhe duhet bo në momentin e dur. Në momentin për shembull që Gaz Bardhi ishte me Zotin Basha bashkë. Jo, që ndronë si pyetje, se do më thonë pyetje duhen bo edhe në momentet e dura. Kjo ishte pyetje që... Kjo që përfajson, sigurisht që ky Bardhi pretendon që përfajson një grup deputetës që janë mes, që janë as këte jasë ndej. Dakor, kjo është... grup deputetës. Po pra, grup deputetës, që janë vullneti këtyre votave që kanë marë Partia Demokratike në 2021-in. Kjo është, edhe loja Gaz Bardhit kjo ka qenë, që të përafroj palët, sigurisht të rehabilitoj dhe deputetet e tjerë tek Berisha, pasi e ka njohur si shumic zotin Berisha, por unë gjykoj që Gaz Bardhi tani më është kthyer në një pengesë shumë të madhe dhe në një bezdi shumë të madhe për zotin Basha. Po të shikoni, po. Kjo për vetë faktin të denoncimeve që ka bërë zoti Bardhi në sallën e kuvendit, cilat ne nuk i dinim për hir të vërtetës. Ndoshta gazetaria duhet të ishte më e vëmendshme, por u fol për dy kate kullash për historira të tjera. Sepse me sa duket, zoti Bardhi është kryer një bezdi pasi ka qenë një njeri shumë i afërt i familjes. Që di shumë për Lulzim Bashën, po thua. Po pa tjetër. Dhe kjo loj bezdije, kjo loj angthi zotit Basha u pa qartë me gjithë lojën aktoreske që ai e ka në perfekcion për mendimin tim, edhe në seancën e kuvendit, kur ai akuzoi drejt për drejt se kishte marrë dy kate në një kull në Tiranë, pastaj nxorri historira tjera që kryetari i opozitës, zoti Basha, deri dje 2021-in, mund takohet me biznesmen në për garajet e kullave. Kjo këtë ishin akuza shumë të rënda dhe të pa dëgjuar më përpara. Kështu që besoj, e parë këtë këndvështrim, mendoj që ai është kthyer në një problem tani. Besoj se mund dije dhe gjëra tjera, po flasim pa priori. Duke e përjashtuar, nuk është se problemi ikën. Ai mund tjetë më denoncus tani. Nuk e di. Ka një lloj nafti. Nuk e di, kjo do shihet pra këtë fashë të fundit. Por kjo herë se si do jetë performanca e tij. Pa përkthelnim. Në raport dhe e dyta që zoti Bardhi i qendron deklaratave të tij se ka folur para medias që jam i gatshëm të shkoj në gjykatë për këto që di etj. Pra me që është njëri që vjen nga ligji, besoj e njeh dhe mirë se çfarë do të thotë që kur ti akuzon dhe do përballesh me i padin nga ana e zotit Bardhi. Nuk e di në rast se zoti Basha e ka bër padin kundër zotit Bardhi, avokati. Zotit Basha nuk do ta bëj padinë kundër zotit Bardhi për një arsye shumë të thjeshtë, që të sqarojmë dy gjëra publikisht. Fakti i kullave është fakt ligjor dhe e keni të regjistruar në ÇKB, kështu që kur zoti Bardhi thotë se ka marrë dy kate kulla, duhet ose po flet për një vepër penale dhe ka detyrimin që çka të bëj kallëzim. Okej, zoti Bardhi. Po kallëzim tani. E jo. Prokuroria fillon dhe kryesisht, e? E mund ta fillojë dhe kryesisht. Mund ta fillojë pra, se këta janë njerëz publik, po bëjnë deklarata të tij. Zoti Bardhi. Do të kallëzim nëse ai është i korruptuar. Nëse kësaj do të thënë një person që pretendon që ka integritet politik. Ne do të bim Gaz Bardhit që po denoncoj, kjo është ideja. Kurdo? Jo, më shko denoncoj, denoncoj. Ne pasti fjalia e përdor, jo një sekond, një sekond. Fjalia e përdor ka institucione legjislatuese. Po dëgjoj një sekond. Jo, po dëgjoj po. Institucione legjislatuese, po ti je un prokuror, prokurori nuk mund të fillojë një hetim penal me fjalën ka përfituar dy kulla. Kush është vepra penale? Ka përfituar dy kulla. Më thuj ti kush është vepra penale? Nuk ka problem. I ka bërë me korrupsion? Nuk ka problem kjo pjesë. I ka përfituar, ka detyrë prokuroria të nisë hetimet, sepse u bën sallën e kuvendit. Po dhe u bën sallën e kuvendit, Sali Berisha, sallën e kuvendit, Sali Berisha ka thënë 99-ta dhe për ambasador Republikës Shqipërisë. Po mirë më tani do majmë standardin e Sali Berishës. Jo, ja, këtu më dalo. Po shumë më dalo, se ja, se këtë du me të thënë. Po ma thuj. Zoti Bardhi sot është një nëzënës i keq i Sali Berishës. Oke. Okay. Se Zoti Bardhi... Po kur u bo me Sali Berishën, më burë se dje ishte të, të lullë bashkë. Po është bërë më të si... të të me Sali Berishën, më lullë të avullinë. Po deri dje. Jo, edhe pyetja parë, deri në
Ta bëjmë dialog. Okay. Tani, yes. Pyetja shumë e drejtë, ajo çfarë përfaqëson Gazbardhi etj etj. Tani thoni që Gazbardhi është në zonë siberisë. A kemi ne koherencë? Mo do ta shpjegoj pse. Po pra, na trego për koherencë. Ja ta shpjegojmë kush është koherenca. Deri dje ishte në premierin Bashës, sa kupton? Ishte figura kryesore. Ishte më zotrit është dhe koherenca është kjo. Kur u bë armik? Nuk është bërë armik mu. Unë s'pas është armik, po them që është njëri jo koherent. Unë nuk e konsideroj armik. Unë e konsideroj jo koherent, do ta shpjegoj edhe pse. Sepse një politikan i ri, zoti Bardhi, që pretendon që ka integritet dhe që njeh ligjin, në rastin kur bën një akuzë politike, dhe nëse mendon që kjo akuza politike ka fakte penale, është ndryruar shkojt bëjë një kalzim. Okay. Në moralin politik, një person që thotë që kam unë video, e publikon këtë video, se nëse ti nuk e publikon, jenë fazën deklarative, dhe po bën shantaj. Jo, me këtë pjesë jam dakord. Dhe pjesa dytë jam dakord. Dhe për kafë. Kjo çështje. Dhe pjesa dytë jam shumë dakord. Se të them është nxënësi. Ose mos e thuaj fare. Se të them është nxënësi Sali Berishës. Se Sali Berisha gjithmonë këtë gjë ka bërë. Sali Berisha ka thënë gjithmonë unë kam video, kam orgjira. Asus kanë zier, po nuk kanë zier. Okay. Kur një video. Atëherë hakle, kjo çështje u trajtua me Jota Jaris, se këtë histori i ka thënë edhe Basha, edhe Berisha, edhe Rama. Të gjithë kanë thënë me njëri. Mund themi tani këtë kjo është histori tipike shqiptare më burrë, vetëllës politike. Do sfotojmë ky individi modeli i ri i politikës, ju dhe ngritje? Ajo që gjykoj, patjetër më patjetër. Jam pro asaj, absolut. Kjo është koherenca që flasun. Po jo, pra koherenca duhet bëhet edhe pyetjet në vendin e dur, sepse deri dje thash ishte në prerën e Lul Bashës dhe ishte hero për ju. Gazbardhi. Gazbardhi nuk ka qenë hero. Po pa diskutim pra tani. Po mirë tash. Ishte interpretues i madh i ligjit, ishte njeriu që i po të futi. Toja keni veshur ju. Po jo ne më zotri. Ju më ja keni veshur. Ata e gjetin mesin tuaj, ne po themi çfarë shton. Jo më mesin e kanë gjetur bashkë kur ishin bashkë rrisë. Jo për jo, okay, po ne po themi tani a do të jemi të vërtetë se po na ngjojnë njerëzit. A e kupton? Nuk mund ti lajm dur në këtë mënyrë, domethënë Gazbardhi doli tani nxënës i Berishës. Gjithçka që kam thënë. Së shkolla Berishës Gazbardhi. Po ta kapësh. Gazbardhi ka flum PD, tu do hash debat me Xheni, nuk ka fare. Gone, e Lulit, jo të Berishës. Zotri. Gazbardhi u bë ministër në 2017-ën kur ishin çadër Partia Demokratike, apo jo? Është unë ishte ministër teknik. Ne dim shumë mirë si u vendosën ministrat teknikë atëherë. Është ngushti Lulzim Bashës. E kam që ish bashkëpunëtori më ngushti. Po prapo tani se po e kalojnë te Berisha, është nxënës. Kalova ke Berisha. Është bë ministër, më fal, është bë ministër në 2017-ën, ministër drejtësie. Sipas asaj marrveshje Basha Rama nga Çadra dhe ishte një njeri i cili u vendos nga Basha dhe një ndime ministrë, si disa ministrë të tjerë. Atere. Po s'ka lidhje kjo se kjo që përfshin dhe kolegët. Ky nuk është argument, po ideja jo, për qend vërtet pra, për me marr fakte në radhë. Për qend vërtet, Gazbend Bardhi ka bërë disa deklarata. Kur të ulna, kur të kthehem tek Sali Berisha, herë tjetër jap dorëheqje. Po. O do ta bashkoj Partinë Demokratike, o do të jap dorëheqje. Po. I ka bërë të deklarata. Çam kërkon se nëse kryetari i PD-s është Berisha, unë nuk jam më deputeti i PD-s. Po, sot na u duk si Sancho Pancho. U përpoq të bënte Qesharakun, të përqeshte Partinë Demokratike, në fakt sot ishte një Sancho Pancho i dështuar. Gazbend Bardhi i përket një parti tjetër, një lëvizje çartiste. Siç është Ilir Meta, siç është Sali Berisha. Kur? Partia tani. Partia Demokratike ka marrë vendimet e veta. Tani i përket televizit. Është bërë Parti Demokratike, parti me identitet të qartë politik. Tani për publikun shqiptar dhe një herë për demokratët shqiptar në mënyrë shterruese. Gazbend Bardhi ka bërë takime të fsheta me Edi Palokën. Ka bërë një ujdi. Kur i ka bërë takime? Një ujdi para zgjedhjeve të 14 maj, të cilat i ka deklaruar zoti Paloka. Dhe u ka dhënë fjalën që do të sabotoj kandidatet e Partisë Demokratike në zgjedhjet e 14 majit. E ka zbardhur zoti Paloka. Dhe ja ka arritur që ne mos kemi 61 kandidat në kryesinë e Partisë Demokratike. Dhe pastaj propaganda Berisha, të dëgjova tani mos më dëgjoj. Pas ka pesh politike. Dhe propaganda e Tërkançit Bermudës, e Sali Berishës, Ilir Metës, Edi Ramës, u lëshua mbi Partinë Demokratike se nuk ka kandidat. Pas zgjedhjeve të 14 majit, sepse Gazi tha, e kam sugjerim nga ndërkombëtarët. Unë konkretisht i kam thënë Gazit. Po pse nuk e ka Alibeja, po kje vetëm ti? Dhe ja kanë thënë Gazit Amerikanët kështu. Pra ka mashtruar publikisht. Edhe Bashkimi Evropian, edhe Amerikanët i thënë publikisht Gazbend Bardhi ke gënjur në emrin tonë. Pra është një gënjeshtar i sprovuar që ka gënjur. Dhe e kam mbush vendin me konspiracione. Kam shkuar tek sultani si mbësiu. Ti bar ata e ti sjell tu.
Vendimi politik i Partisë Demokratike i dha fund akrobacirave apo piruetave që tha Kalaja te Gazben Bardhit. Gazben Bardhi doli një huq, një mashtrues ordinar, që po përpiqet edhe tani të mbetet lojë me këto mashtrimet e tij sepse po i dizet xhani për Partinë Demokratike. Pastaj pas 14 majit kërkoi Këshill Regjence. Unë, që me 17 maj, kam kërkuar Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike ta përjashtojnë me njëherë këtë renegat. Edhe renegatët tjerë që janë pas tij. Se ka dhe tjerë që do përjashtohen. Ai nuk mund të përqesh Partinë Demokratike, se është vetë për të përqeshur, zoti Gazben Bardhi. Dhe zoti Gazben Bardhi, shkojnë të na tregojnë si ka marrë pronat në kavaj. Si është rezultati? Si përbis rezultati? Këtë do me mashtru Gazben Bardhi? Asë kënë së mund të mashtruj ma. Asë Gazben Bardhi, asë Sali Berisha, asë Ilir Metaj. Mashtru njëherë demokratët e Shqipëris, i quen pusi me votu për Ilir Metër. Edhe Ilir Metaj ka kuptuar tani. Lojnë e Sali Berishës, ndajnë bjulli bashkëpunimin me Sali Berishën. E la Gazben Bardhi, dhe sa që banëshën, dhe bëti kërministër. Zoti, po. Unë shpesh në dhe pastaj me njëme me burimin. Shpesh në këtë studie, jam rikëty një debati që ju e keni qujtë një herë pun të shkuar dhe të kaluar dhe të kam thënë sa herë që të ketë probleme do rikthehemi te 11-ta dhe 18 dhjetorit. Janë dy kuvende që janë për plasë. Zoti Gazmend Bardhi ka qenë sekretari i Partisë Demokratike. Te kuvendi 18 dhjetorit. Kuvendin e manipuluar 18 dhjetorit me shifra të deklaruara, Gazmend Bardhi e ka licencuar. Sot deri dhe deklaron që shumica e demokratëve përjashtun zotin Basha. Më në ky nuk di qa flet më. Ky është për qartë. Ajo është vërtet që shumica kanë votuar. Por problemi është që autori të gjithë atyre shkeljeve, sipas meje është vetë zoti Bardhi. Dhe zoti Bardhi duhet kryer të paktën një akt moral. Thotë po, unë e kam manipuluar vëlla procesin e 18. Atëherë zoti Bardhi ka drejt filloj edhe të flasë në lidhje me këto që deklaron. Okej. Në qoftë se ai nuk e pranon që e ka manipuluar 18 dhjetorin si personi përgjegjës më i lartë i partisë, sekretari që është garant për gjithë organizimin. Atëherë zoti Bardhi me shtë drejtë del edhe e thot këtë. Nuk bërbën sens kjo. Po. Tashi kjo që në këto qendrimet e zotit Bardhi në këtë periudhë janë qendrime që në një farë formë japin frymarrje zotit Basha. Sepse japin frymarrje, nuk është e vërtetë që vjet në siklet zoti Basha nga Bardhi. Akuza për shumë, akuza po, jo, ti duhet, për kate, po, për palate. Po të marrësh ti dhe të nxjerrësh një figurë kaq të diskredituar pa tjetër që ti rehabiliton figurën e tjetrit. Okej, ju po thoni që me këto që vëllon Bardhi po i bën shërbim Bashës. Po i bën shërbim shumë të madh më burrë. Se aq qesharak bëhet këy me këto, sa harrojmë figurën qesharake të Bashës së burrë. Ky do më në këtë pozitë që ka e po e qon veten zoti Bardhi, do më kaq qesharak sa po bëhet, kaq pa identitet. Do më kaq njerëj i shformuar, i deformuar, do më patjetër që thon njerëz dro që ka mirë. Që ka më mirë Basha se sa. Okej. Se kjo është relativ gjë. Edhe dakord, e kuptoj çastin tuaj. M'fal, arsyetimi krahasues është spari që vjen mendje njerëzve. Spari. Pastaj analitiku është pak më i vonuar. Po ky lloj perceptimi që ekziston tek njerëzit, ndoshta ka ardhur edhe pas lëvizjes së Bardhit për t'u afruar me Berishën? Po kush e pranon krahun nëse Berisha ka një numër mbështetësish të caktuar në Partinë Demokratike? Po kush e pranon Bardhin? S'ka me Berisha mbështetës në Partinë Demokratike, pa Berisha është themelim, Gazbardhi është rri themelim. Po s'ka mbështetje pra. Zotrinë, kena bën zgjedhjet, kena zgjedhur Fromi të thuaj, kam zgjedhur Partinë Demokratike. Ajo sipas kënd vështrimit tan. Po jo, sipas kënd vështrimit tan. Sipas logjikës, a ke logjikë as këtë, edhe politikan i vjetër, kam zgjedhur Partinë Demokratike. Nuk kam logjikë, po jam zbuam qesharak. Po logjikë, zbuam qesharak. Si ku ke qiu qesharak? Po sepse e qiu qesharak faktin që them që Berisha nuk ka mbështet. Po jo në Partinë Demokratike, zotri. Ku? Partinë, jo në Partinë Demokratike. Po në Partinë Demokratike ka. Po i ka bërë zgjedhjet. Po votat në Kukës, a nuk kishin votat të Partisë
Demokratike? Votat e kujt? Në Kukës të kandidatit e Mirvata. Pra, votat e Kukësit, pasi ka zbën bardhi, shkoj me 20 hajdutat, si Ali Baba me 20 hajdutat, në Kukës, pasi shkoj atje, ju bashkan gjithë aleancës, me taj Berisha, e thëlloj diferencën 5.000 të gjithë. A ishte ishte, ishte ishte demokratë. Sa mori vata, ma thuaj që. Në qovë shte Salim... O, zëtri, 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 në qovë shte Salim Berisha, ishte interesuar, si që thotë Zotë Jelezi, që të fiton të Partia Demokratike në Kukës, e si që thotë të dhaje, takimit që kam bëmën me ta, e për këtarën e PDS Kukësit. Po shtjetër historie. Jo, së shtjetër historie. Zotë Rëtëmati, Berisha lente vendimin e demokratëve të Kukësit për kandiduar me kandidaturë konsensuale. A i për sëri, zëtëri, për sëri, e shiti Kukësin. E shiti Kukësin. O një garkis, për një lejë tjetër. Pra, 64 kaqin e morin të rënë dhe është gaqin me marë lehen tjetër për Kukësin. Hake, ta mbaroj, ta mbaroj e lezit. Jo, ta mbaroj. Po ta, po ti ishte përfitore në Partisë Demokratike, a e linë të garën hapur. Kryesia Partisë Demokratike. Zoti Lulzim Basha i kërkoj kryesist që dekës Partisë Demokratike të Kukës të marë vendimin ajo. Dhe ishte gaqën për të kandiduar. Le ta mbaroj të lutëm. Dakor, pra, përdi. Kukësin e njëfë mirë. Kukësin e njëfë mirë. Le ta mbaroj të lutëm. Unë së mërë me qishtet e qinerë. Publikisht, jo me qinë herë, po akuzoje prapë. Publikisht më fulli kam fa. Po, është tema tjetë, ta marëj me... Po, përfundoje. Zoti Burimi në odhi me të drejt një qeshtje për diskutim. Edhe dhe shtas qaroj. Po. Pse gjukata nuk marrin do të vendim? Nuk marrin do të vendim, po. Ato nuk janë budalej, ato gjukacit. Burse ato janë njërës që ka një formim. Po. Ka një përvoj në fushën e drejtsis. Sepse po të marrësh një vendim kur në kohë verifikohet që raportet e shumicës dhe pakicës duken qartë me një parti, atër gjykatësia e ka shumë të zërshme, sepse në themel a i duhet marrë një vendim ku të rëzoj në përmjet, të rëzoj një shumicë në përmjet një pakice. Dhe këj përbën precedent shumë të rëzikshëm dhe nuk gudzon asë një gjykatës për ta marrë. Atër pëse se merë? Duke që në presionin e Amerikës, të vetëmen zhjive që kanë, se është presionin e Shteteve të Bashkuara, se është janë nëngratës. Pra, këto në mes një parimi që është parim themelor në demokraci, dhe që është nëngratës e kanë shumë vështirë për të majtë pozicion. Dhe atër e vetë me arzi dhe unë e kam deklaru në 3 mars që gjukata nuk merë vendim për rëzim. Po gjukata merë vendim për ta këthy. E kam deklaru me bindi, një ditë për para. Pse? E kam deklaru, sepse e di nuk ka fort një gjukatës në Shqipëri që të marë një barë ka që të madhë për Sipër. Nuk ka. S'kemi njerës këshu në të tjilë. Si zgjidhet kjo qështje? Dhe këto do të shqitë si do e zgjidhin to. Këto do e zgjidhin se gjitha partë janë t'interesume. Zoti Berisha nuk është interesume për të marë vullën. Dhe këto e kam e akte, Zoti Berisha. Pse nuk është interesume? E tha, kam kaq kohë unë për shkak të artikulore, pse nuk kërkon më sigurie Zoti Berisha? Ka drejtë edhe sot. Çfarë është masa sigurisë? Masa sigurisë është që gjithë kjo procedurë që kryen Lulzim Basha për të rrirë regjistru si kryetar partije, i blokohet vëlla, sepse ky mund të është duke qenë çështja në gjykat. Po. Mes 11-s dhe 18-s. I blokohet dhe rri partia pa asnjë kryetar pasaj. Jo, më blokohet dhe ky nuk mund të kryej procedurat si kryetar i partisë. Okej, kuptoj. Tash çfarë ndodh? Se nuk e çon masën e sigurisë Berisha po thua? Sepse nuk Zoti Berisha. Çfarë do mjaftonte për të çuar këtë kërkesë? Një copë letër. Një letër në gjykat. Po po, burr në gjykat. Dhe çfarë do kërkojë masiero për publikun më tepër? Do kërkojë që gjithë veprimtarit bllokoje zgjedhjes e strukturave të tjera sepse mund prodhojnë efekte të tjera me palet me tretat cilat do ishin të fat. Dhe gjykata do ishte detyruar të shprehë. Si e detyruam të shprehë? Brenda sa kohe? Para se të fillonte kjo procedurën, vëlla, edhe sot është e detyruar para regjistrimit ta bllokoj. Shkoj pak tek Burimi. Burimi, kjo histori ka të bind ky argument që Berisha nuk është interesuar që të ketë vulën e PD-s. Ta lë politikanin që këtë e një fund, i pësen, shkoni të një fund mendimit, atër për mendimit duhe, pëse nuk e bëmë Berisha këtë gjë? Mbaroj në mendimin, është interesant. Pëse nuk e bëmë Berisha këtë gjë, thot? Se bënë vlasë e shumë komod në këtë situatë Berisha. Që? Berisha është në komod, po të futet në zjedhje, Berisha e ka humë betejen për të fitu zjedhjet. Sepse nuk ka kryu do të frymë. Sepse Berisha nuk u referu një bërthame morale dhe një bërthame e cila do të arriste partinë. Berisha u morë gjithmonë me teorinë e bashkimit partisë. Gjë që unë ja kam vunë duke që në fillim, i kam thanë, në qovë se ti futësh me teorinë e bashkimit, ti zjedha zgjanë partinë demokratike dhe në fale dirama dhe në pushtet. Dhe Berisha thotë, unë jam i knaqur në këtë pozicion, sepse po të futëm do të amundë bashkë. Pra, jam i intereson monopoli opozitës, po jo të vinë pushtet. Po jam o këto dunë të kenë numërin e deputetve, se a din që me këtë situatë as bashkë, as Berisha, as kush, as opozita, nuk fitojnë. Shumë shku të daja fjallën pas publicitet, po jepe argumentit, lutëm. Jo, për i pëselin, thjesht, mendoj se duke bëmë Berisha, sepse pikërisht, nga që ka një tjetë teori Berisha, që është drejtësi e kapu,
Kërkon ta shtyj sa më shumë që mos të ballafaqohet në një vendim që u dishe i disfavorshëm për Berishën. Ky është mendimi im. Berisha nuk po e kërkon vllan gjykat, nuk po e bën trysni gjykatës marr vendimër. Është detyruar gjykata të marr vendim, jo kur do të jetë. Po Berisha, siç e tha ti vetë, duke të fare me drejtësia, po ashtu varet nga amerikanët dhe amerikanët nuk e duan. Nuk se marrin dot gjykata vendimin për t'ia dhënë Bashës pra. Si e mendon ti, pse se marrin dot? Po hyn në të debat nuk jam. Jo, është edhe kjo anë burimi është interesante, pse pse gjykata nuk vendos përfundimisht ja Bashës partinë. Sepse gjykata pasi vendos, rreth pa njëtë vendos, të mbridhet. Se argumenti i Elezhës qëndron se nuk mund të bëjnë këtë gabim duke qenë se është minorancë. Kjo është pak a shumë arsye apo jo? Është gjitha të gjitha zgjedhjet e strukturës partisë demokratike janë konform për të duar apo ligjit. Po mirë, e keni ju këta jo. E keni ju PD-n, po s'i bën pyetën gabim pra. Se unë nuk po nuk jam Bashës, po nuk partia është militanti më aktlaj, nuk është partia demokratike ka bërë zgjedhjet në mënyrë me për të duar drejtpërdrejtë. Ti duhet të jesh gjykata Bashës. Se nuk e regjistron 18 18 vjetorin. Kush përfundohet se ka regjistruar 18 vjetorin? Si se ka regjistruar atë? Jo, më kuvendin e 18 vjetorit. Nuk e ka regjistruar as në 10-ën as 18-ën as gan. Po pra është, a është Istanishi? A është korriku, a është në fuqi? Po atë ku ishin të dy bashkë për qafë këto po. Po e uroi Berisha bashkë. Po pra e morën për qafë. A morën për qafë. Okej. Po pra. Burimi po, përfundohet vetëm do ta ja fjalën mes pas publicitetit, po përfundoj argumentin. Po mendoj sepse drejtësia po ashtu i ndjet shumë e detyruar ndaj amerikanëve dhe ka frikë jap diçka që mund t'i lëndojë amerikanët. Është një tagje me non gratën. Grecia po ashtu fare mirë, mund bazohesh këto non grata dhe fare mirë mund ta afriste, të paktën bëj që ta afriste për dëgjim. Nuk e bën sepse ende se ka ato provë që mendojnë amerikanët që i kanë. E këtë drejtësi në rast e kapur në midis dy zjarresh, midis zjarrit të demokracisë, Grecia e pavarur, e paepur, profesionale dhe zjarrit tjetër të gjenitorëve, pra të atyre që e krijuan drejtësi amerikanëve, çfarë bën te rasti merr statu quo hesht. Okej, okay, publicitet më njëherë, burimi pas publicitetit do t'ju pyes si e shikoni PD-n e Lulzim Bashës këtë etudje, pas pak. Rikthehemi në pjesën e tretë të fundit të emisionit me temën çfarë është kjo parti e re demokratike me kryetar Lulzim Bashën, kryetar i vjetër, sepse Basha është kryetar që nga viti 2013, por me një qasje të re. Doja ta nisja me Burimin dhe më pas me dy përfaqësuesit e Partisë Demokratike. Burimi, si e shikoni të ardhmen e PD-s me këtë duke hequr më njëherë temën bëri mirë apo s'bëri mirë që e përjashtoi Bardhin, ky është një fakt që tashmë do të reflektohet edhe në parlament, ja. Përderisa gjykata ende nuk është shprehur. Si e gjykoni këtë parti të re demokratike me këtë frymë të re? Jam shumë dakord, por kanë lidhje bashkë. Dhe nëse më lejon sepse ke pjesa dytë të gjitha dhan një mendim, ose dhash një mendim për deklaratën e Bardhit, kanë lidhje. Po. Bardhi atë që dha juve si deklarat, foli me ironi për Bashën që ky s'mund japi asnjë çorën e morali, asnjë çorën e juridike. Leksioni morali është hajdut përfarzoja, sepse ka marrë dy kate, dhe leksioni juridik jo, sepse ky vetë pashu ka vjedhur partinë në mënyrë të padrejtë, që nuk është ky i autorizuar të japë leksione. Apo jo, pak a shumë të thotë Bardhi. Po. Dhe ky s'mund të gjë. Dhe kësaj deklarate pa të dy reagime politikanësh, një të Hakla që tha është renegat dhe një i Kupsit që tha që Bardhi si puna e Stalinit me Vatikanin, me Papën, sa divizione përfaqëson, apo jo. Kjo është pak a shumë dy reagime. Tani për opinionin publik. Për Haklaj, vjen mirë për do fjalën renegat, fjalë franceze, ai që i mohon fen dhe që i mohon opinionet. Po në Shqipëri dhe botë politikanët shu janë Haklaj, të gjithë ndrojnë mendim. Ti merr vetë Lulzim Bashën, i cili po lexoja përqëparit deklaratën që tha bëri ai, në momentin kur u shpall Berisha non grata, po ta lexoj çfarë tha që Berisha përfaqëson politikanin më mbajmën, i bëri e ngriti në piedestal Berishën, po e di. Mbajmën për atë. Politikanin më të madh për zhvillimin e vendit dhe demokracinë e Shqipërisë dhe që çoi miqësinë që do të amerikane në vetë pëtlata. Kështu që gjithë kemi njërë një gatë. Renegat pashu Rama, kur njërë me Rama, me metën, njërë pa metën, meta pashu që kjo pikë hakla e bje. Te Kupsi, kur thot që ky sa përfaqëson, një minut, është avokat. Imagino që jenë së mërkatë, u shof një person që po vjetë. Dhe din, do përtaj mua qërë e ti përfaqëson ti dyqanin, një më zotri, ku shof një akë, sot, përfaqësi që përfaqëson Bardhi, a ka drejtë të thot që kjo parti është vjetë nga Basha. Apo jo Kupsi?
Absolutisht, absolutisht, ai ka. Ore, Zoti Bardhi ka gjitha drejta dynjas toj çfarë të doj, nuk e pengon kërkush. Po nga juridike ka shumë drejtë. Dëmit të thoni diçka edhe çoni diçka e thonë vërtet që ka një pendek të jashtëzakonshëm pastaj. Po nuk është, do të debati nuk është për publikun që na dëgjon edhe. Çfarë përfaqëson Bardhi? Debati është, a ka drejtë ai, qoftë edhe një zero, qoftë edhe një fus sapuni, qoftë edhe një shishaxhi, zero. Po denonco diçka. Dakor, po edhe një shishaxhi, edhe një roje, magazine, ka drejtë denoncoj diçka që kjo është, nuk ja, nuk e delikatë. Zoti Bardhi nuk po denoncon, Zoti Bardhi po lëshon deklarata të pambështetura në asnjë fakt. Atë sa ai tha që Bashkia ka bërë. Falni sekondë, zoti. Unë të fola me fakte ti nuk mbesove, po pse beson Zotin Bardhi ti? Unë se besoj, unë sem ty që nuk e ke drejtë. Okej, okej, nëse nuk e beson Zotin Bardhi në rregull, standardi është njëjtë. Nuk e besoj, unë thjesht për opinionin publik, ju them mos dëgjoni kuptin i cili e delegitimiton Bardhin, jojtën shqiptarëve. Nëse keni mendimin që është kryer një akt i padrejtë, qofshi edhe një shitazhi, qofshi edhe një roje dyqani, keni drejtë legjitime ta denonconi, kjo është. Okej. Kthehemi te pyetja, burimi, kthehemi te pyetja, çfarë si e shikoni PD-n e Bashës? Basha është një situatë tepër komode. Po. Sepse në moment kur dhe Rama dhe Berisha, mirë apo keq, investojnë tek elektorati, tek vota, Basha ka investuar te amerikanët. Që do të thotë që për 2025, se ky është qëllimi i Bashës, po. Edhe po të humbas, edhe po fitoj, Basha deri fituar. Po të fitoj sigurisht është kryeminist, por edhe të humbas, duke ditur që amerikanët s'mund të avancojnë në një mandat të katërt me Ramën, është e pamundur. Po. Qëllim. U duhet të zbën atyre një figurë re. Sot amerikanët në Shqipëri, po unë si gazetar që shoh nga lart, po. Ta mendin nga në gjithë anët, nuk ka tjetër figurë që u shërben më mirë amerikanëve sa Basha, apo jo? Pra ju jeni si shumë interesante ky këndvështrim. Pra mendoni që Basha në 2025-ën është në dy pozicion të win-win, në të dyja rastet është i fituar. Jo, po, sepse edhe po humbi zgjedhjet. Po. Amerikanët do të tosin në shumë vende, do të imponojnë një qeveri me PS-n, një qeveri minoritare kur është Basha, po s'ka gjë. Basha kryeministër, mund të ndryshojnë kushtetutën, prandaj Basha sot propozon një president i zgjedhur nga populli. Në të rast jap një kocë që Ramës i thonë do jesh president, jo si puna këtyre sot që janë pas një lloji blere, do kesh më shumë funksione dhe janë zgjidhur problemin. Dhe amerikanët kanë edhe 4 vjet po ashtu, ja cekoi Berisha plaket, smuret, etj etj. Kjo është pak a shumë si thua pikam amerikane. Shumë interesante. Le ta diskutojmë me të ftuar. Pra, në Basha kërkon të shkojë në zgjedhje me këtë situatë me i parti të pastruar dhe në të dyja raste do ishte njeriu që do fitonte më shumë terren nga çdo lloj rezultati. Okej, okay, Haklej. Ndani këtë opinion? Shikon, e kemi analizuar në disa emisione doktrinën politike të Zotit Basha. Po. Kuvendin Kombëtar të Partisë Demokratike, i cili përmbylli me sukses atë të 18 vjetorit. Ka një platformë të qartë, e kemi diskutuar. Ja, pa i kthehemi edhe një herë. Jo, mos i kthehemi, të lutem. Kthehemi tek ajo çfarë është pra, për herë të parë, Partia Demokratike ka doktrinë. Për herë të parë, Partia Demokratike. Për herë të parë, Partia Demokratike ka doktrinë politike, projekt ekonomik, strategjik, ka program kombëtar, jo për paternalizëm, por për partneritet me gjithë leadershipet e trevave etnike të kombit shqiptar. Pra, për herë të parë kemi patur në dy shtator, një kryetar partie që ka një platformë qartë. Tani të ndërri platformë, po. Rama ka tre palë zgjedhje që nuk fiton fare me program. Tani këtu ti jemi pak pragmatist. Nëse Basha del forcë e parë me drejt burimi tha, ai bëhet kryeministër, nëse del po shiko, si është tani në 14 maj, prap del i fituar. Është kjo loja që po Basha do jo. Basha do të vi, po? Do të vi, po? Në pushtet. Është majorancë morale Partia Demokratike. Po jo numrash. Është majorancë morale e do të kthehet majorancë politike, majorancë numrash me vot. Rotacionin politik me vot në vitin 2021 e ka penguar trekëndshi i Bermudës me grupin e strukturuar kriminal Mogonigal. Qysh në vitin 2008 me ndryshimet kushtetuese është instaluar marrëveshja apo ujdia e qeverisjes. Dy bri në pushtet, një bri në opozit. Ka patur një kryqëzat pastaj prej në 2017 dhe 2020 ishin për asfiksimin e Partisë Demokratike dhe të kryetarit saj Zotit Lulzim Basha. Tash me gjyqin Amerikë, është bërë gjyqin Amerikë dhe zotëria ka pranuar që po këmë bërë komplot kundër Partisë Demokratike dhe kryetarit saj.
Pashi nuk arritën, me ma. Pashi nuk arritën. Hajde, jemi koherent me kohën. Pashi nuk arritën. Komploti është bërë pas 2017-s. Zotri, pashi. Po pra, 2017-n çka ka ndodhur? Po asgjë u bën zgjedhje fitoi PS-ja. Zotri, 2017-n Ilirmeta ka shku president Rama. Monika ka ardhur. Po çfarë si ka mundi? Dy vjet Elisha kanë thënë të dy. Edhe Monika, edhe Meta, edhe Berisha, ne e dinim që Lulzim Basha nuk bëhej kryeminist. Po më iku kjo tani jemi të tjerë do vim në pushtet. Ne do vim në pushtet. Ne do vim në pushtet. Ne do vim në pushtet me votë. 2025-ën? Po me vot, po? Me projekt dhe me moral politik. Në aleancë me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe në aleancë me PS-n. Ku ka këtu aleancë me PS-n? Po nëse se numrat ju besoj që Lulzim Basha do marr 71 mandate. Zotri, se beson askush. PS-n, si se beson askush. PS-n. Po jam unë i parë se besoj. Religjen, Zotin Rama, po e mban mbështet. Zoti Meta dhe Zoti Berisha, tre këndshi Bermudës ka bërë një beslidhje. Okej, okay, Haglaj. Për të zotri ai 2025. Ai do këtu apo? Jo, nuk këtu jetoj unë. Unë mendoj që ju nuk i kapni 70 mandate 2025. Ai këtu apo jeton Tiranë apo këtu në Tiranë? Ai jeton Tiranë. Sa mandate me 2025? Ai ditë çeveria në spak zotri. Për korrupsion madhor. Atë në qovë se Berisha... Shkete gjë kjo mo, shkete gjë. Në qovë se Berisha... Shkon qeveria, po shkon pësë janë spak. Si shkon pësë? Si shkon pësë? Pësë është partia malve. Rama po përpijqet të shkëput. Po. Partin, nga korupcioni edhe i pushtetit qendror edhe pushtetit lokal. Sa kërë bashkjak janë spak? Sa e ndënuar? Shka në sima, 6 vjetë të shkojnë, ndrojnë bërë në ditës. Që se bënë publike, Rama? 2 ishë ministra e nën grata, 10 deputet parlamenti Shqipërisë e nën grata. Që se bënë publike? Ajo kuptëm, pëse kështu të jetët? Po në ku hynë Basha këtu pra? Po Basha vjen për shkak të rënimit PS-s në pushtet apo si forcë morale? Basha hynë këtu. Basha hynë këtu. Pas 15, 16 të torit, 17 që është samiti, do të shikojmë qërat bukra këtu. Okej, me këtë, me këtë, me këtë, me këtë. Do kemi tërmet politikë. Okej, falim deri takë. Dhe i vetëmi është kryetari Partisë Demokratike Qipërisë dhe i vetëmi a Partia Demokratike që mështetë spakun. Okej. Kishe pyetje e burimi? Po, një pyetje shumë interesante. Kam një pyetje interesante, se foli për Megon Igalin. Po. Ankon Haklaj dhe Basha sot, në drejtësi shqiptare, një hetim të Megon Igalin në Shqipëri. Nuk e dëgjuar. Pse s'kërkon Basha hetim të përqeshin Megon Igalin në Tiranë? Ma përkthelli herë pyetjen tonë. Pse nuk kërkon Basha hetim për çështjen me Megon Igalin në drejtësia shqiptare? Basha është jurist. Zoti Brimi. Basha është jurist. Vendimi i Megon Igalit jepet në shkurtin e vitit që vjen. Nuk është si ti gazetar, a e ke marr pagën të syri piknet, shko me repagën tani, për propagandën që bën. Po le tani, a e përfet për temë caktuar tani. Po për temë caktuar pra. Tani, që lidhje ka, që mu interesohu? Po pra, Basha është jurista. Nuk e interesohu fare publikut asë mua se ku e merë burimi pagën. Haklaj, një sekundë lutem burimi, se jadha shumë përgjigje, një sekundë tani, të këthemi të tema. Ule pak zërin, po. Megon Igalin, Megon Igalin. Ka një problem shumë thjesht me figurën e Zotit Basha. Po. Ka fillu që në 2013 edhe në vazhdim dhe ka një sër probleme shqoft me proceset zgjedhore dhe me dështimet, po qoft edhe me vendimarrjen e vetë, po qoft edhe me organizimin edhe me funksionimin e Partisë Demokratike. Unë i kam bo bashkëpërgjes dhe kam paralajmëru shkatrimin sot bona një status ndoli 10 tetorit 2018 që po shkatrojnë bashkarisht Partinë Demokratike se po shbojnë regullat. Dhe një kryetar partije në atë ko që dele dhe manipulon një kuvend ashtë i qari, si që ka qenë kuvendi e 10 tetorit 2018, ku nuk kombinojnë në votat me numërin e delegatëve. Pra, do më ne pranon manipulimin me Gaz Bardhin, me Sali Berishin, me gjithë të lutën. Nuk mund tjetë, më falë, nuk mund tjetë një figure besushme në opinionin publik. Iku kjo, por ne po e diskutojmë Bashën, jo si fitu e si nesër, se është e pa mundur, pa vasisht dëshirë sa aglejt, për të marrë 71 mandate. Por, në kushtet të lutëm, në kushtet që kemi një PS të stërkonsumuar, në kushtet që kemi një qeveri të stërkonsumuar, në kushtet që mund të ketë presion ndërkombëtar si tha Burimi për të mos vajtur me Ramën. A mund të bëhet kryeminist? A mund të bëhet Basha me aq vota sa mund të marrë në 2025? Kjo është pyetja. Po si s'bëhet? Po ti ke një njeriu gjykon duke pas parasysh precedent që ka ndodhur më përpara, si s'bëhet? Atëherë është rregull Basha, atëherë lojë po e bën për mrekulli. Të lutem. Po shkon me një parti. A mund ta shpjegosh dhe shkon për të bërë kryeminist? A mund ta shpjegoj? Patjetër. Isa Mustafa ka humbur 3 herë zgjedhjet në Po. Dhe u bë precedent i rrezikshëm në
në politikën e Kosovës, që masi humi herën e tretë u zgjodh kryeministër. Unë ndodh ky skandal në politikë? S'ndodh. Ndodh në Kosovë. Okay. Precedenti është shumë i rrezikshëm. Një humbs zgjidhet kryeministri i vendit. Dhe humb tre herë, jo një herë. Mund të zgjidhet Basha? Ktu ças ndodh mos se s'ka demokraci në këtë moment, që ndodhin fenomene të tilla, tu flitet më për demokraci. Humbs zgjidhet kryeministër, mbaron, atëherë njerëzit votojnë kot dhe skena politike s'ka e talon matsmë. Kush e mat? Unë humba zgjidhet, zgjidhem kryeministër. Ndodh kjo. Se e kanë bërë precedentin Kosovë këta. Okay. Në vendet që s'kanë demokraci dhe si dalin do të përzot demokracisë, kështu ndodh. Në Maltëzi, koleg. Okej. Në Maltëzi, Komision Shqiptar nuk ka fituar zgjedhjet apo jo? Është minoritar. Zoti Stupi. Të lutem ngjelsi se jemi drejt fundit, kam shumë minuta. Jo, një shembull nga Maltëzi. E qartë, qartë. Okej, zoti Stupi, cili është projekti i PD-s pa Berishën më në fund, pas 31 vitesh. E para punës, ju e nisë një analizës gjithmonë duke pas parasysh zgjedhjet 2025 dhe pretendoni të arrinë një konkluzion për zgjedhjet 2025. Po erë më një vit janë, jemi shumë arë. Është një vit e gjysëm. Iku viti, një vit e gjysëm. Është proces, është proces. Partia Demokratike është një proces, riorganizimi, ri formulimi si identitet juridik. Jemi të qartë, vetëm kemi pas një periudhë vakumi të jashtëzakonshëm përse përket identitetit politik mos i parti. Po. Po nuk askush deri dje nuk kupton se kush është identiteti politik i Partisë Demokratike. Gjithçka identifikojmë me Berishën, ishte Berisha antikomunist, që është një parti e djathtë, po nuk kemi pas një identitet qartë politik. Po ndërtojmë platformë, po ndërtojmë struktura. Ne nuk mund të hamendsojmë se si do të jetë tabloja politike në 2025-ën. Po. Mund të jetë kjo që kemi, mund të jetë një tablo krejtësisht të ndryshme. Detyrimi që ka Partia Demokratike ka shi vetes dhe ka shi votuesve është që të riformulojë një subjekt politik cili është konkurues. Ne nuk mund të ecim me logjikën se kush do të jetë numri i votave që do të marrë PS-ja apo numri i votave që do të marrë Sali Berisha 2025. Ne duhet të ngrem atë. Megjithatë, Rezar, kemi një projekcion, ha, se PS-ja nga 750.000 vota, s'mund të katalizojë 150.000, është e pamundur. Po sot po me ato që me dash gjendje sot. Në një vit e gjysmë. Po prap një projekson tjetër mbas 4 muajsh. Nesër dhe një projekson tjetër mbas 8 muajsh. Po shpall kërkon e Tirana në maj, çfarë do bësh ti? Kërkoj zgjedhje. Është i detyruar ta pranë. Unë jam gati për zgjedhje. Po ky projekcion i sot nesër dhe i maj ta jo, po s'është se flasim për sot. Se mendon ti që Spaku do bëj namet këtu dhe nisën fare me Spaku në një do fusi ca Hamburg, Spaku dhe do hapi rrugët. Spaku është një segment i shoqërisë shqiptare që do vazhdojë të bëjë punën vet. Nuk bazohet Partia Demokratike ke logjika e Spakut. Po ku pra? E mbështet. Por platforma do hoj se nuk fiton do të zgjedh po spatë i demo. Por ti mund dalësh të platformën po si e besueshëm në opinion nuk merr dot vota. Po do ta ndërtosh me besimin se besimi nuk është gjë që thjepet vetë. Po bën platformën më të shkëlqyer. E ndërton. A mund ndërtohet besimi? Si ndërton besimin? Ndërtohet më besimi. Pa koti ti një besim që e shkatron për 8 vjet, do ndërtosh për 8 muaj. Ky është opinion pastaj. Po jo, si është është fakt. Un them që mund. E ke shkatruar për 8 vjet besimin. A mund ndërtohet? Nuk ndërtohet për 8 muaj shkatruara për 8 vjet. Jemi shumë herë ky është debat vetë. Jemi shumë herë për të bërë një prognozë për zgjedhjet. Absolutisht po. Jemi shumë herë për të bërë skenar të vitit 2025. Si e mendon PD-n e Lulzim Bashës? Të shkëputur se e kemi akuzuar Bashën që nuk ka qenë ai kryetari, se ka patur hijen e Berishës, tani se ka më. E ka këtë luks që mos ta ketë. Nuk e kemi akuzuar, ka pranuar vetë këtë. Pikrisht pra. Ai, domethënë, ka ngrejt disa alibi disa herë. Duke thënë që edhe mandatet i doqi nga Sali Berisha etj., kështu që intimidon dhe paka shumë pozicionin e vetë si kryetar partije. Pra vetë viktimizoj, vetë akuzoj etj. Pra nuk e kemi akuzuar ne, e kemi gjetë aty këtë teori. Vetë akuzu. Po, përsa i përket PD-s Bashës, ishte pyetja. Po, kjo është pyetja. Është pyetja e fundit, po. PD-ja Bashës, si ju bin, çfarë mund të arri? Kjo është ideja. Nuk kam fare për këtë, nuk besoj, nuk kam lidhje me këtë histori. Po çfarë synon pra? Ke një se ajo që tha Burimi mua më të rohqi, pra synon të jetë një parti e vogël që nesër të jetë të bashkangjitet me PS-n dhe të jetë në bashkëqeverisje. Kjo është ideja që hedh Burimi. Kjo janë hipoteza, mund të ketë bashkim për shembull të gjithë Partisë Demokratike në konfederat, siç është hedhi tezë tjetër. Po themin treg, e gjithë bashkë si që ishin në 2021, tezat janë pa fund. Si që kemi gjurë në tezat tjera që... A Berisha, me Berishën s'ka bashkim? Por nuk i di, zoti Berisha do vi zoti Bardi. Nuk i di, zoti Bardi në gocem. Dakord, po. Tani, si tezat tjetër që mund t'ishte për shembull që thot do arrestohet Sali Berisha. Kemi gjurë teza pa fund. Teza tjetër që do kalojmë bashkëqeverisje, pjesa e Lul Bashës, Ilir Meta, Sali Berisha do arrestohet për javë, etj. Këtë 2 vjet duke prit godon. Do më thënë, këto historira tjera janë për, besojnë për lajmë, për qështje mediatike. Ajo që po ndodhë në Parti Demokratike, po ndodhë i proces.
bashkimit, shikojmë se deri ku do shkojmë dhe sa seriozisht e ka. A është kjo ku është procesi bashkimit? Po kjo pra për personazhin që diskutuam deri tani. A okay, ju shikoni që Bardhi po bashkon PD-n dhe ndërkohë jo mos nuk e bashkon dot gaz Bardhi PD-n. Po kush pra se PD-ja e Bashës me Partia Demokratike do bashkohet se është proces, do bashkohet edhe do shkojnë zgjedhje. Kjo është ideja se bashkon dot gaz Bardhi. Gaz Bardhi nuk është Skënderbeu. Jam dakord, po si e shikoni se Basha ka tjetër PD, po flet për një PD që ekziston. Partia Demokratike ka hyrë në e djatha, okay, e djatha ose opozita më mirë. Po pra, opozita, si doni, ka hyrë në një proces, cilin do ta shikojmë se deri ku do shkoj. Pra, besoj se gjërat janë më ndryshe se para 2-3 muajsh, ku palët ishin ndara, po themi, se cilin llogorën e vet. Tani kemi një njëri tjetër, a është kjo luftë për të rehabilituar Gaz Bardhi vetveten dhe ca deputet tjerë që të kenë emrin nëpër lista të sigurta tek majoranca sipas tyre te Partia Demokratike? Kjo është. Këtë do ta tregoj kohë. Kjo është. Po atëherë i bie që zoti Berisha shumicë rëzën. Po pra, ore, unë nuk i ju vazhdoni me erën me një relativizim shifrash. Bardhi e vërteton. Zot jo, jo, kjo që do rehabilitoj deputetet, pra, do shkoj të Berisha për me zonë e i vend për deputet. Nuk e bëra kota atë pytin shparë këpër fajsa. Pra, ka ik nga pakica, Zoti Bardhi. Zoti Bardhi është, tashi është një... Ka ik nga pakica që është Lul Basha dhe ka shku të Berisha që është shumë. Ta deklaroje, pra, ta thoje, se e ka ndurë. Jo, jo, po pys. Jo, jo, këto... Pys tukin për fajsusin. Ato ka bërë, pra, ato ka bërë. Oke, pra. Oke, mirë. Gjenc, unë të përshëndes, se s'kemi në minuta, besoj do kemi mundësi të flasim sërish për... Po thjesht, mos i komplikojmë gjërat, ka dy opcione për Bashën. O fiton, s'ka debat, o humbë. Oke, po... Për humbë që të bëj, po humbë... I mbetesh variantit, o fiton, o humbë, i prapë është kryeministër. Exakt, kjo është debat, nuk ka debat tjetër. Kjo është parashikimi më optimist që burimi ka dhënë për Bashën, besoj, do kemi mundësi pra. Në rrashë do jemi mirë ta verifikojmë apo jo. Po pra, mos harro, ajo që i përmendët të gjitha, që ai përmendën në Konfederatën, e kemi përmendën edhe në emisione të tjera. Aliansa qytetare për demokracinë është ajo e Zotit Basha, platforma e Zotit Basha. Okej, faleminderit. Nuk e bashkënuar me gjitha dyert e mëdha, me gjithë kontributorët. Proces Berlinit do jemi këtu se thej që do ketë tërmet, tërmet politike. Po. Faleminderit të katër pranishve dhe gjensburimit nga Parisi, ne do të rikakohemi nesër duke ju kujtuar se nesër është dhe sondazhi i dytë i Repolitiks në bashkëpunim me Eduard Zaloshnjën, sondazhi për muajin tetor janë disa tema specifike si dhe ajo që pak a shumë për të parë ku është mbështetja e palëve e majorancës e opozitës dhe cili është lideri më i preferuar. Nesër në orë 21. Deri atëherë natën e mirë dhe mirupafshim.